Ditën e mërkurë, komandanti i gardës Gramon Sako shkoi serbes para komisionit të vettingut në polici për të dalë i pastër në këtë proces, me garancinë e disa komandantëve të politikës, të cilëve u ka vënë në dispozicion edhe truproi për prindrit, dhëndurët, vjerrat, bizneset e dashnoret. Mirpo komisioni i vetting, KJV, nuk është ndikuar fare nga miqt politikan të kryegardistit Gramon Sako, duke i renditur gjithë horlloqet që ai ka bërë. Komisioni ka skeduar e publikuar shkelje të rënda ligjore e mashtrime bërë me banesa, kredi bankare, biznese, bilance tatimore, vendime për dhënje gradash, cënime etike me vartësit, shitblerje makina luksi e punësime familjarësh në sektorin e tenderve të gardës. Nuk dihet nëse me vendimin e datës 7 shkurt 2020, Komisioni i vettingut do ta shkarkojë e largoj nga policia apo do ta nxjerrë të pastër me porositë të Fatmir Xhafës e ndonjë ministri tjetër. Por sipas fakteve që ka përmendur Komisioni i vettingut, logjika e thjeshtë minimale ligjore e SPAK e detyron këtë institucion që për zullumet dhe mashtrimet pasurore, kryegardisti Gramon Sako duhet të merret në përgjegjësi penale. Sepse ky person, me kaq shumë falsitete e fshehje pasurie të palishme, të padeklaruara e të deklaruara të rreme, nuk është policë roje garazhi në gard, por prej 6 vitesh është komandant i gardës së Republikës me gradën madhore general i gardës së Republikës. Ja faktet pasurore dhe akrobacitë që ka bërë komandanti i gardës Gramon Sako, referuar raportit të komisionit të vetting. Ka një apartament 60 metra katror në pronësi të bashortes. Ka marrë kredi bankare 3 milion lek për blerje apartamenti. Kredinë ka shlyer për 3 vite. Ka blerë një apartament në Tiranë pa deklaratë notariale për ta bërë klinikë dentare. Ka blerë pajisje për klinikë dentare në vlerën 36.150 euro, nga të cilat 14.000 euro ja ka marrë Hua punatit në Itali. Sipas ligjit, nuk ka deklaruar ligjërisht blerjen e pasurisë apartament. Sipas verifikimit të bërë nga komisioni, rezulton se investimet pajisje të bëra në klinikën dentare janë shumë më tepër se vlera e deklaruar. Nuk ka deklaruar me kontratë notariale shumën e Huas që ka marrë te punati në Itali dhe ka dyshime për burimin e kësaj vlere. Ka automjet Toyota Land Cruiser në pronësi e përdorim, por figuron i çregjistruar. Deklaron se e ka shitur makinën tek një person privat me 15.000 euro. Blerësi në B-i automjeti Toyota Land Cruiser, sipas drejtorisë së transportit, e ka shitur me vlerë 250.000 lek, por më pas, Gramon Sako e ka riblerë 450.000 lek dhe e shet përsëri në vlerën 15.000 euro. Bilanci i klinikës dentare në vitet 2007-2018 rezulton me të ardhura 6 milion lek, por ka deklaruar të ardhura vetëm 4 milion lek. Në bilancin e fundit ka deklaruar 1.4 milion lek, më shumë se të ardhurat sipas pasqyrave të tatimeve. Sipas ILDKPKI, Gramon Sako nuk ka deklaruar asnjë nga udhimet jashtë Shqipërisë. Ka deklaruar se jeton në banesë private me babain, por nga verifikimet rezulton se nuk e ka të regjistruar si objekt, ndërkohë që nuk ekziston si adresë as në regjistrat e OSHE. Është pronari një biznesi bar kafe me status pasiv, por rezulton me detyrime të papaguara financiare në tatime. Sipas komisionit të vetting, nuk ka burime financiare të ligjshme të pasurisë që zotron dhe ka kryer fshehje të pasurisë. Në vitin 1997, ai është pranuar oficer në gardën e Republikës, por pa deklaruar se para kësaj kohe ka qenë me masë sigurie penale arrest shtëpie. Çështja është pushuar. Në fund të vitit 2019, në komisionin e vetting, një grup gardistësh kanë bërë denoncim për komandantin e gardës Gramon Sako me akuzën rritje gradash pa kriter, abuzime me dietat dhe cënim të etikës me vartësit. Në vitet 2015-2019 ka punësuar vajzën e motrës në drejtorinë juridike dhe në gardën e Republikës, ku bëhen procedurat e tenderve dhe ligjshmëria e çdo veprimi zyrtar të komandantit e shefave të gardës. Info: pas publikimit të kësaj skede me prova të paligjshme në pasuritë dhe punën e kryegardistit Sako, është vënë në lëvizje miku dhe i shefi i tij, Fatmir Xhafaj, për ta shpëtuar nga heqja e spaletave dhe përjashtimi nga policia e shtetit. Sepse fundja, Fatmir Xhafaj ka detyrim, nderin që kryegardisti Gramon Sako dhe prokurori Ademir Neli, i bëri me zhdukjen e provave të gjojave të vrasjes së shoferit të Xhafës brenda makinës në garazhin e gardës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.